Ke vendos me u shëru. Po. Është hera e parë që ke vendos 100% me hek dorë prej drogës. Po. Qysh erdhe te ky vendim? Qa të stimulaj, qa të shtyu, qa të Po. Mas këtë aty në senëve që e kom bo, thash, mas pari për vetë, thash, ta bëj, një të mirë edhe për prindët e mi. T'i knaq që thash njëherë, t'ja heki atë mllefin, mos menojnë të jetën që, Që këtë shtyu? Po. Tash, është hera e parë që po vendos kështu komplet me u pastru. Sa ditë je këtu në spital? Këtu jam që 2 javë. Që 2 javë je, je i pastër që 2 javë. Po. Nuk ke përdorur kurrgjë. Jo. Qysh po nihesh? Mirë, super. Po më ndihmojnë barnat, infuzionet. Qa po menon gjatë kësaj koha sa je këtu? Po foli me psikologun, gjona.